Jemi rikthyer bashkë të dashurmiq në këtë pjesë të fundit. Do ndryshojmë historinë në pjesën e tretë, por sërish do të jemi në kërkim. Me mua në studio do të jetë një 47 vjeçar i shoqëruar nga bashkëshortja e tij, që do rrëfejë historinë dhe do të jetë në kërkim të prindëve biologjik. Me mua në studio vjen nga Elbasani zoti Kujtim Muça. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Falenderoj. Jeni së bashku me bashkëshorten Adelina. Mirëmbrëma. Pas pak do të lidhemi edhe me vajzën tuaj në një lidhje direkte, e cila dhe ajo do të ketë një mesazh mbrëmjen e sotme. Por fillimisht do ndiqni materialin e përgatitur nga kolegja Elda Lamja dhe rikthehemi në studio. Kujtimi u lind në Koplik të Shkodrës. Ai u regjistrua me këtë emër nga prindrit biologjik, Antone Raimonda Sofia. Pas lindjes së tij ai ka jetuar deri në moshën 2 vjeçare në shtëpinë e fëmijës Shkodër. Ishte ky fati i tij që në lindje, ku në moshën 2 vjeçare ai u birësua nga një familje nga Elbasani. Sot, ai është Kujtim Muça, në kërkim të rrënjëve biologjike. Me të njëjtin emër që i vendosën prindrit biologjik, kujtimi ka mbetur si një kujtim i shkuar i nënës që e lindi në vitin 1972. Asgjë më shumë se sa kujtimi një braktisje. Pavarësisht kësaj, ai që sot është bërë prind vet, kërkon të njohë gjakun e tij. Birësuar në vitin e largët të 1974-s, Kujtimi ka sot një kërkes. Ishte viti 2005, kur ai nisi kërkimet intensive në gjurmët e nënës që e lindi. Kjo histori mbarte edhe më shumë emocione, kur ishin vetë prindrit birësues, ata që e shtyn këtë djalë shkodran të kërkoj rrënjët biologjike. Madje ishin të njëjtët prindër që i dhan ata vetë informacione, duke zbuluar sekretet të këtij birësimi, që Kujtimi të ketë mundësi të njohë të vërtetën e jetës së tij. Ajo që ka mësuar sot Kujtimi e shpije shumë pranë gjurmëve të prindërve biologjik. Kujtim, ndodhesh në këtë studio për të mësuar të vërtetën kush është nëna dhe babai jot biologjik. Erdhe në jetë në 29 nëntor të vitit 1972, vend lindja Koplik Shkodër. U regjistrove me emrin Kujtim mbi emrin Sofia. Atësia, Anton, mëmësia Raimonda. Ke qëndruar deri në moshën 2 vjeçare në shtëpinë e fëmijës Shkodër. Dhe në vitin 1974, birësohesh nga një çift nga Elbasani, nga zoti Qazim dhe Aishe Muça, të cilët nuk e ndryshuan emrin, por e lan emrin që kishe vendosur nëna dhe babai jot biologjik, Kujtim. Vetëm morën mbi emrin e tyre dhe sot njihesh me emrin Kujtim Muça dhe je 47 vjeç. Kur e mësove këtë të vërtetë? Sa vjeç ke qenë? Pësu? Që shtu e më nga... Këmë barua shko 8 vjeqare. Këmë barua 8 vjeqare. Kushta ka rëfyër? Nëna apo babaj? Pa këshu, në gjohë e këshu me anë njëzë, shu e kuptoha dhe... Pyta nanën. Këshu, pa tha e. E vërtet. Pastaj, më vonë... Fillim demokracisë shu. Kujtim, sot je i rritur dhe i kujton mirë ato momente kur shkove tek nëna dhe e pyete nëse ishte e vërtet që ti ishe një fëmijë i birësuar. Ajo ta pohoi dhe të tregoi të vërtetën. Ke qenë sa ke mbaruar klasën e 8, nuk e qenë shumë i rritur. Si e ndjerën ato momente kur mësove që ata që po të rrisnin, po të edukonin, nuk ishin prindrit e vërtet? Po ne unë isha bazuar dhe s'kishim më të s'kishte alternativë. Nuk kishte alternativë tjetër. Ajo ishte. Kur urrite dhe logjikoje më shumë. Po. Mendove që të kërkoje nënën biologjike dhe të mësoje të vërtetën. Po, atë s'kishim mundësi, po si demokraci pasaj nga 2005 kështu. Po. Kam ikë bashkë me kushërinin im, thamë të dalim, kemi ikë në Shkodër. Nga Shkodër kemi futë në Koplik. Nëna birësuese. Zonja Aishe t'i ka të reguar të gjitha të dhënat, që të kishtë të birësuar në shtëpinë e fëmijës Shkodër në vitin 1974, të dhëna se si quesh, nëna, babai... Po? Në Elbasan, po, që ka marë certifikatën e lindjes, se nuk e ipjen këtit. Dhe ajo ishte shtyrë se që na shtyri 2005. Pra në vitin 2005 ka qenë nëna birësuese, nëna juaj. Po, shkoj që morë... Kërkoje, po, dhe ishe kërkoje dhe. Ishin prindrit, me emër me mbi emër, dhe tha shkoni vetë, është isë unë jam plak, nuk mundëm. Shkoni dhe.
Koplik Shkodrës, në gjeni civile të Koplikut, me këtë mbiemër, se s'diku të shkosh. Me mbiemër Sofia, japim të dhënat vazhdimisht, por me shpresë që dikush na ndjek nga ajo zonë, një këtë histori dhe lidhet me emisionin ton. Pra, nëna juaj quhesh Raimonda Sofia. Ndërsa babai që ishin në arshiv, nuk të dhënat në regjistër, po? Ne kemi shku ke gjenet civile Koplikut. Po. Pyetëm atij për me këtë mbiemër. Ajo e gjenet civile, se nuk i tham çështjen, po i tham ky mbiemër ndodhet këtu, tham këtë zonë nuk ndodhet. Në Koplik. Koplik ky lloj mbiemri tha nuk e kanë gjë. Nuk ka sofë. Pastaj biles nga çojmë në shtëpi aty tha këtu ky zotëria këtu tha ka qenë plot fuqishmi zonës këtu tha. Më mirë sa njeh këtë zonë, ha nuk e njeh asnjë. E takuat, edhe të plot fuqishmin e zonës. E kërkum pas e gjetëm atë. Edhe ikëm, u kthem prapë. Pastaj vajtëm shkollë. Kemi shku ke shtëpia e fëmis 0 deri në 2 vjeç. Aty ku ka jetuar bashkëti juaj nga 0 deri në 2 vjeç. Po, aty çfarë mësuat? Aty gjejmë atë emër mbi, kjo emër, ato po mbi emrin. Takum drejtoreshën edhe i dham këtë që morëm në arshiv shtetit. Edhe një që ta sjarojmë. Në shtëpinë e fëmijës, mbiemri nuk ishte. Ishte pikpytje. Pikpytje. Po, mbiemri Sofia, ku e hasët? Po, nuk e di. Aja... Kusho ka dhënë këtë mbiemër, këtë detaj? Aja e drejtoresha e po? Shpismis, ta mund t'ja kënë vu formale, me fjallë. Absolutisht, e kuptoj. Kur e kanë marë qikti nga Elbasani. Jepshin kësho e emra, tha, mbi emrin. Pra, në regjistrin e shtëpisë së fëmijës Shkodër, ti ke emrin kujtim, jepen gjithë dhonat, por nuk ke një mbi emër. Jo. Më mësin e ke Raimonda, po. Atësin Anton, lindur në 20 nëntor 1972, Koplik Shkodër. Po. Të dhonat në regjistr, por që ne nuk e dim nëse janë të vërteta. Nëse në vërtetë në shkive kësho i kam. Aja e shpismis në tha, duhet shkoni, tha, të materniteti Shkodër. Po, aty ku ka lindur, po, nuk keni shkuar. Nuk shkum atje. Për të parë dhe aty informacione dhe për të, për të bërë krahasimin me të dhënat e pikërisht të shtëpisë së fëmijës me maternitetin. Zoti kujtim, këto janë kërkimet që ju keni bërë? Këta kemi kërku, s'kemi kërku. Më pas nuk keni bërë kërkimet të tjera. Mamaja tha që kur e ka marrë ka pasi bërzylyk. Një bërzylyk, po? Një bërzylyk, na kanë thanë ha që ata shpismis, kërë kanë pruga paterniteti, mos ja hishni. Dhe ka majtë të diri, kërë ba moqe madhe. Që të shohë që mund t'ja këtë lënë nëna? Ndoshta. Biologjike. Pat emisionin pa gjurëm dhe vendosët të vinit në këtë studio a, me shpresën që të gjesh nënën dhe babain, të mësosh të vërtetën. Ta dim nga gimi prallë, qysh e ku. Ju jeni Shkodran, po rritur në Elbasan. Po. Ke lindur në Koplik të Shkodrës. Origjina juaj është nga Shkodra. Ashtu i kam mundi. Edhe pasaportët gjitha. Pasaportë ka nuk dihet. Po kështu e ka. Eduard, vetëlindja dhe data zakonisht janë të sakta, por emrat e nënës dhe babait dyshohet zakonisht në bazë të eksperiencës që vijeshin emrat të dytë, jo emri i vërtet. Pra nuk e dim nëse nëna biologjike e kujtimit quhet Raimonda apo babai quhet Anton. Të dhona që janë marrë nga regjistri, por mbetet për të verifikuar. Prandaj mbrëmjen e sot me dashur miq po e sillim këtë histori me shpresën që dikush mund ta njohë këtë histori nga Kopliku i Shkodrës, të lidhet me emisionin pa gjurmë pasi kujtimi Kujtim Muça, kështu një e sot, është 47 vjeç dhe do të di të vërtetën, të mësoj se kush është nëna dhe babai biologjik dhe arsyen pse e braktisën në një histori dashurie që mund të ketë ndodhur në vitin 1972. Gjithnjë flas nga eksperjenca. Ndihmon ditëlindja. Absolutisht, po asia. Muaj, viti. Ka shumë të dhëna. Këto janë të dhënat më të sakta, që pa tjetër njërës duhet të kenë informacion për këtë histori. Dhe vetëm telefonatat e tyre mund të ndimojnë. Kurse mbi emri mund tjetë... Nuk e njëmë, është pikë pyetje, për derisa ishte në regjistrin e shtëpisë së fëmijës Shkodër pikë pyetje... Ishte ai mbi emër. Dyshohet që nuk është mbi emri Sofia, mbi emri... E para njërë do kërkuar në shtëpinë e lindjes, jo vetëm në Shkodër, jo vetëm Shkodër. Po pra që të bëjmë ballafaqimin e të dhënave. Jo vetëm Shkodër. Edhe nga spitali, edhe nga shtëpia e fëmijës. Por edhe nga Instituti i Birësimit që ka ekzistuar në atë kohë, sepse Instituti i Birësimit i kishte në rregull dokumentacionin e të gjithë personave. Por mund të zbulojmë dhe atë vendim gjykate, pasi ata prindër kanë një vendim gjykate që kanë bërë birësimi e kujtimit. Vendim gjykate. Ka dhe nga vendimi gjykatës mund të marrë të tjera të dhëna. Siç ka bërë certifikatën në arshiv për shembull. Absolutisht, prandaj po e pyes Eduardin. Është vështirë për të marrë ato sepse në vendimin e gjykatës tregojnë vetëm të dhënat dhe vendimi që ka marrë shtëpia
Por ne të kemi bërë pjesë e kësaj studio që ti mos na i bësh të vështirë, por na i gjesh shpejt ato vendime të gjykatës. Jo, vendimi i gjykatës gjendet kollaj, nuk është problemi ke vendimi i gjykatës, unë kam vetëm ke arkiva e institutit të mbirësimit për të gjetur një pjesë të atyre informacione që ne do të na nevojitem për të gjetur. Absolutisht, do nisim kërkimet. Brumin e sot me për herë të parë kujtim e prezantuam historinë tuaj. Unë në këtë moment do të lidhem dhe me vajzën tuaj Belkisa, e cila ju ka shoqëruar, e kam në një lidhje direkte. Mirëmbrëma Belkisa. Mirëmbrëma Odeta. Të falenderoj që ke udhëtuar dhe ke shoqëruar babain dhe nënën, pasi ti ke krijuar familjen tënde, por ti ke qenë e para që ke denoncuar në emisionin Pa Gjurmë historinë e babait tuaj. E dëgjuat historinë që dëgjuat edhe avokatin, edhe zonjën Asie, ne do të nisim kërkimet. Por ju keni një mesazh mbrëmjen e sotme për gjyshin dhe gjyshen, prindit biologjik të babait. Çfarë do i thoshit nga kjo studio? Mesazhi im është që në radhë të parë jemi kurioz të dim nga kemi prejardhje një herë. Po? Neve nuk na kam munguar asë njerë në bështetja nga prindri dhe nga ta afërmi të babaj tim. Po, ajo kurioziteti është shumë i madhë. Kurioziteti, të arish në rënjët biologjike. Po. Belkisa, unë të falenderoj dhe të premtoj që shumë shpejt do jesh në këtë studio. Faleminderit, Odeta. Natën e mirë, zoti kujtim. Dhe zonja Adelina, për herë të parë prezantuam historinë tuaj kujtim. Në ditët në vijim do jeni sërish në këtë studio me shpresën që do t'japim lajme të mira. E dëgjua dhe avokatin, do të nisim kërkimet, do të mbledhim nga të gjitha këto zyra të dhëna me shpresën për të arritur në gjurmët e familjes, e rrënjëve biologjike. Ju falenderoj që u pata mbrëmjen e sotme. Falenderoj Eduard, falenderoj Asie që u kam pjesë kësaj studio. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Bashkë do takohemi nesër, por nesër mos harroni, do të jemi ora 19 këtu në Report TV me emisionin Pa Gjurmë. Deri atëherë, natën e mirë.